Kush e i pisha mrapa, është ai? Po, dëgjoni. Qa bana, je mirë? A ke puna? Po, sa të marroj e të marr. Jo të marri, thosh rishim live u bish. A, rri, o vlla. Po s'mund flas. A, qa? Ku je të qa, në Vlorë? Na Vlora, Vlora da, Vlora. E, të po mëra vështirë, të bom dhëndër në Vlorë, në Vlorë, vëlla. Rop shtëpi, ma ka po sot i rrisë më duket. Hajde inshallah. Ja, ma se janë njerëz të mirë nga Vlora, ka njerëz të mirë. Po njerëz mirë ka ku do të qio, vlla. Pa normal më kudo, po aty ku s'ta merr menja, kupton, aty mund të gjesh dikan që mund ta kesh për zemër. Po, rë. Rëp, në atë qytet që mendon se janë të këqij, aty mund të gjesh një njeri të mirë. Ura, ren. Hajde pak këtu. Eja pak, vlla. Ti vazhdo të fol vlonjatshëm. Ure. Përshëndetje çikte. Qa bjen e vlla? Ura, Ure. Qa bjen e? o zjo. Me njef mua ti e? Ha? Me njef mua? E një firën TikTok. Fare? Po Kozakun, e njef Kozakun? E njef Kozakun. Se rruga për asnjë kjo, vlla, kjo që nga shtet mbete. Po, kjo është. Me nere 24 orë. Kur ka për dali rrezikshëm më kur të rritet. E ke pa në Instagram që e postoj veç këtë. Me i dhënë support, atë me ngrit, a? Ah. Po. Dhe me ngrit nal. Ato le e kongër, ato këtë kongër që të nëzërshe. Hadajo, kjo xhiru jena këtë ditë. Qa bëhet ande? Ka je? Hiq rëp shtëpia si gjë. Jo këtu jam në Portugali, do iki në Itali kismet. Për një sa ditë. Ah, Ke do ja, do iki aty në Itali, do iki te Italiane. ka të bësh në Itali për janesi mirë, gjomu. Po jo më vëllë, do iki tamam, unë do iki kështu kot për budalliqe. Mos iki të bëj budalliqe, më bën më morë me lloj lloj ropshe por. Asa ne që ta këta që këta kena rris, po shkoj puna drejtim. Po se do ik me qëllim keq, a kupton, për me bë kështu budalliqe me TikToka, me gjana. Ti ka i lëviz, me si rriga bythë rahat. Arendi është i të mërshëm. E çunin e i shokut tap. Është nipi. Nipi kujt? Nipi ati shokët që po qetën atje. Ah. Po mirë, ta ketë me jetë. Na me jetë gjatë edhe ti, o zot. Ja ku jena? Nuk e marrë, po është bashkë qendra, shipe? Se di, kam qenë Vlorë, po kam qenë shumë herë të burë. Oh, po, ku qendra, po. Po. Pak s'pas ka lëvizje, ha? Po si është s'ka, ka o vlla shumë. Bona 3 javë këtu. Po që të bëni? Po shyqyr Zotit, faleminderit babaj që na i ka bo shtëpia të gati. Aty e pas Na i ka ka dhe bo ajo bilu. goca që një fund, nga Vlora, aty e pas ka shtëpi. Aty e pas ka shtëpi. Na ka po Zoti risk. Risk, risk. Na kena bu që t'je burë grëp të motra. Sa kena bu që atje burg grëp të motra. A nuk ishte vret me një fare këtë fjali, që vetëm në rritë o story të boj jetë. E ka po Jena bashkë. 24 orë vllash. A vaba në jo stres, a? Vlla, grada të merë, vlla. Ma ke të ti motelin e ketë bukur, ta kam si li. Po, shko Hajde edhe 100, edhe 100 fire. Edhe 100 inshallah, hajde, mos e pafsh më burg më si. Edhe 100, hajde turë, që ke turë. Thuj. Edhe 100. Faleminderit. Edhe ti inshallah edhe 100. Suksese. Qa ke që të bosh? Ha? Qa ke që bësh? Po, tregoj, fol pak. Muzikant, aktor, futbollist. Qa ke që bësh? Tregoj. Qa ke që bësh? Po. A se e vrava. As ka turp. Kush ka turp? E qa është kjo? Po pyeti herë sa ka qenë më bërë. Ja që të bëhet ky. Abe. Shumë për vete kam qenë më bërë. Ah, si, pasazh do po ti mrapshi ku të rritë. Duket ai. Tjetër. E është kështu, e kupton, tipiko kuqi. Si janë sa kallashi vet, kallashi në dorë. Po qa bëhet? Jezu, vlla, që të bëhet, rëp. Shumë ftovët darka këtu, por. Ka ftovët ne. Ma fshi vete, që futje ne, ja, ja. Ky aty. Ka turpe, mirë e ka që do ky me hy në internet apo re, se këtë se Ne lejtë mos me e hy përsim vetë internet, por. Ne se e merrem qafë. E merrem qafë. Po sa nervoz atë, shi motra ti. A gjove që tha? Kush është Hajde, afirë? hajde, qa i the? Kush do na shaj nesër të ju shi motra ti. E shë edhe si janë në një, të qitë veqin janë mistreta. Por, E më kur rritën. po bërë atër, ta unë ka zemrën, jam të e myllë, jam të la kokën, jam të u bo gati. Nuk ka e të rritë sot, e ka lëpë. E në ty trujtë zotit, Do të mbete për të shoh kujdes. aty. Aty tani. E ky përbej që nga gjali mirë, mos harroni këtë venin çuna, do të më qerë. Rezervoni radhën. Nga e kena këtë Vlora këtë djalin, ha? Nga Vlora vlla është ndër berberat më të fortë e më vlla. Nuk e ndroj më. Na kanë qedhje fare të ne apo jo? Qedhje fare të ne apo jo? Qedhje fare të ne apo jo? Ja se Shqipëri, Shqipëri përgjithësi ka di me qedh mirë. Ku i kanë këto informacione këto? Qa tha, qa tha? Jo, jo, njohën ty shkrujt, tu shkrujt. Po ju njohin në bursë, Informacione më shumë se ne që jena jashtë, me ne familje, o vlla. Ika, ika të përqafoj, hajde. Kujdes. Respekt ju rrit zotit, kalofshit mirë gjithë. Ciao, ciao. A, ç'ne. Okej. Ky është me sindroma Down. Unë jam Eltina, Gëzohemi që të njohim. Ku jetoni, nga jeni? në Gjermani. Ah, sprechen Deutsch. Ja. Ole ti bëj pyetje, sindroma, koleg. Nuk flas me femrën në bish. Të me vena se si je gay. I don't speak with women. E, po, a e Kosovë si je? Ferizaj. Oh, ka Ferizajra, të i kom shef. Ja ke shef ti me, po kush ta varë ti më të shpyrë më shoku? Po merë shi po me konë Gjermani, unë këtë e këpusa u karë. 100%. Ti. O, rëp të motra, do i ti vajsh me bom ju afru afër, vje era si jetë, se ka taku nga afër. Ka bom ju taku nga afër, më era si jetë. Sa është i madh në gjersitën. Rre, o yll, rre sa gjeloz, kjo gjeloz. Po s'kam qa me po, na ka falë zoti gjiganda neve tropojanëve dhe... A gjithë me thonë era si jetë, a din? O Ferizaj, Ah, a di që me thonë era si jetë, jo. Era në gjirs. Era, i vjen era që tu. Oh my god. U shkrinë më i. Je. Qa vend jeton në Gjermani? Në Mannheim. Ha, okay, shumë. Sa vjet i ke? Më mbajt. Mama të vjet, po kanë e vogël mi loq. Pa kingi janë të Kosovarët, si janë nono, shoku, si janë këta të mira, se thush hajt mo, janë disa, po janë këta. Ah, hap kamerën gjithë, me kamerë? Alo. Hajtë se po dali. Apo deli? Po, Okej, hajde, hajde, të rritë hajtë. Kalabu. Te ke vajza bukur. Jo, po, Kosovarët, këtë përgjithësi këtë bukura janë. Rëp Kosovarët së më i shana shoku. A e si shoh Kosovarët, për si janë shumë tutë e ja fut kot. Edhe të shtëpisë edhe shqiptarët, po bukura janë. Te soli jam o huto. Po kurva, po bukura. Po dal pa. A sa po dal apo po iki? O ku iki, o e Kosovë, o Ferizaj. Hala do më hy prapë dal me kamerë. Ku shkove? Shka del se janë premte, o vëlla. A po dal në kamerë dhe, o do se do po dal krejt më. Se mora tash. Jam nga iku o vëlla të motra. Ku do ik? Më ka shkojë të motra me shumë se ka bëni gjë sot, sa. E. Iko, iko pa dit, pa dit, hajt. Ja. Ka rrot shakarin. Ang shkari. Legen. Legeni. Oh, sa ke bithën e mirë. Shumë mirë di me drill, zemër, shumë mirë di me drill. Baba Rekac, jashtë na atje këtë kotë mërkara sonde na lat pidhin, bana beon, pa bana be të urrujt. Por,